Përshëndetje të gjithëve, supë do jetë receta e ditës së sotme. Është një supë me patate, lule lakër dhe qumësht, natyrisht që në përbërjen e saj do ketë edhe perime të tjera. I kam bërë gati para prakisht të gjithë përbërësit filloj me njerë nga puna. Këtu kam 3 karota mesatare, mund t'i grini në rendene e kungullit, por unë do t'i grite dy grirë si i perimeve, i cili i copton në pjesë shumë të vogla. Është grirës manual, është perfekt për grirjen e perimeve. Karotat janë gati. Me njeri vendosim në një tenxhere. Dhe më pas do shtojmë fileto pule. Unë filetot më parë i coptoj në pjesë të vogla dhe i fus në ngrirje. I përdor sa herë që më duen. I shtuam pak kripë, gati 50 ml vaj ulliri dhe direkt në zjarr. Supat më të shijshme bëhen edhe me gjalp, por unë si gjithmonë punoj me vaj ulliri. Këtu kam një boçe lule lakër. Edhe lule lakrën do ta coptoj te ky grirë si i perimeve. Vazhdojmë ta coptojmë. Dhe për gati 1 minutë lule lakra është gati. Edhe karota me filetën e pulës në zjarr ka filluar të zbutet. Shtojmë një kupë me bizele, sigurisht që janë bizele të ngrira frigoriferi. Këtu kemi 4 patate mesatare, do ta bëj të plot këtë supë, jo shumë të hollë, por të duken më shumë perimet. I presim në pjesë jo shumë të vogla, por dhe jo të mëdha. Vazhdojmë të presim dhe patatet e fundit. Si e kam thënë dhe në recetat të tjera, nëse do jemi të organizuar në kuzhinë, atëherë dhe gatimin do ta bëjmë shumë shpejt. Shfrytëzojmë në momentin që zbuten perimet në zjarr, ne merremi me prerjen e patateve. Shtojmë 4 patatet që coptuam në pjesë të vogla. I përzim të gjitha bashk. I vendosim kapakun edhe 5 minuta të tjera. Kur përdorim skuqe në kapak, perimet zbuten shumë shpejt. Shtojmë një luk të gjellës me miell. Vazhdojmë ta përzim me përbërësit e tjerë edhe miellin. Dhe është momenti për të shtuar gati një gotë të ujit me ujë. Shtojmë edhe lule lakrën që kemi coptuar në pjesë të vogla. I vendosim kapakun për 10 minuta. Për 10 minuta natyrisht që edhe perimet janë zbutur. Rregulloj masën me kripë, gati një lukë të çajit me kripë. I grim piper të zi. Si e shikoni, perimet kanë filluar të zbuten të gjitha. Dhe supa ka marrë pak kremozitet. Në këto moment i shtojmë 500 ml me qumësht. Është qumështi ai që largon plotësisht aromën e lule lakrës. Dhe vazhdojmë zjerjen për 10 minuta. Në këto moment supa është gati dhe është momenti për ta shërbyer. E shërbejmë të ngrohtë duke i grirë pak armuskat sipër dhe pak piper të zi. I shkon shumë aramuskat kësaj supe dhe të gjitha gatimeve të tjera me qumësht. Kjo ishte edhe supa e ditës së sotme, një supë e shpejtë, e mbushur plot me perime, është shumë e shijshme dhe plot e përplot vlera ushqimore. Të dashur miq, këtu receta e ditës së sotme përfundoi. Ju takofshim në recetën e radhës.